Vala sulmeve me eksploziv nuk ndalet nga jugu në veri. Rasti i tretë vetëm në harkun e kësaj javë u shënua në Lezhë, ku objektiv këtë herë ishte një servis makinash në Ishull-Shengjin, në pronësi të shtetasit Tolmhillaj, 58 vjeç banues në Lezhë. Ngjarja ndodhi pak pas mesnatë, por fatmirësisht nuk pati persona të lënduar. Një kamera sigurie biznesit filmoi autorët. Sipas pamjeve ishin dy persona që erdhen me motor dhe mbanin skafand në kokë. Pasi vendosën eksplozivin, ata largohen me shpejtësi dhe disa sekonda më pas ndodh shpërthimi. Djali pronarit Claudio Mhillaj thotë se nuk kanë konflikte, ndaj presin zbardhjen e ngjarjes. Ka një tykora 12:30, kena një shpërthim. Isha shpi të fjetë gjumë, bile u trame dhe vajza, edhe këna dalë kretë si familje jash, vështë kur këna po të tonë gjama të thymë. Nga se mendoni se ka ardhë? Keni konflikt me njëri? Din me kërken, jo, zero. Së me kërken. Dhe tani, keni dyshime se kush mund tjetë? Shpresoj të gjenë policia i shala, dhe në mollë vizotë për gjenë policia se për gjatë tjetër, ja, dyshime, jo, zero. Policia, cila mbërriti më njëherë në vendin e ngjarjes, po punon për përcaktimin e sasisë dhe llojit të lëndës plasëse të vendosur në këtë biznes, si dhe identifikimin e autorëve të ngjarjes.